Kë shpenzimet do të flasim për deputetët dhe para 2 javësh Kanal 10 ka publikuar shpenzimet për karburant, a keni përdorur ndonjëherë zoti Tahir? Jo, asnjëherë. Sepse keni tuar gjithkohë në Prishtinë. Në Prishtinë po. Përkundër faktit që keni lindur në Skënderaj. Skënderaj po. Domethënë që nga viti 98 në fakt jetoj në Prishtinë dhe realisht nuk kam qenë asnjë njoftuar ndonjëherë që deputetët kanë drejt kompenzuar në udhëtimin e tyre. Pavarësisht asnjëherë. Jo, ndoshta po pse kam jetuar në Prishtinë, pse vendbanimin e formularin kur plotson si deputet e kam shënuar në Prishtinë, ndoshta edhe kjo ka qenë arsye pse administrata nuk më ka njoftuar për një gjë të tillë. Dhe nuk kam qenë djeni. Në anën tjetër, jam kundër çdo abuzimi që mund bëhet, mirë, por nuk jam kundër kompenzimit të njerëzve të deputetëve që le të themi vinë nga Dragoshi ose vinë nga zonat më thella, sepse në fund fundit ata nuk do të jenë të barabartë me neve. Dhe njerëz të cilët jetojnë për zonat thella, nuk është edhe mendoj që duhet të trajtohet mirë kjo çështje, duhet mos të kemi abuzim, mirë, por në anën tjetër gjithçka që është në përputhje plot me rregulloren, kur nuk e shpërdoret, nuk e shoh si një problem. E kam më lehtë me fol për këtë çështje fakti që s'kam qenë pjesë asnjëherë këtyre kompenzimeve. Megjithatë, pra ju i njëni të gjithë, së mos partisë tuaj, i njëni të opozitës, i njëni edhe BV-s, i njëni çdo ditë aty. Dhe ka pasur, a besoni se ka pasur abuzime? Pra, që deputet e kanë shkruar vendlinjen e tyre, kanë marrë para pa udhëtuar nga qytetet, pre nga, kam thënë, une nga nuk Gjakova, po. Prizreni, Skënderaj, zoti Kishaku, i partijës. Unë nuk e di, do me thonë, për personat që i përmene, zoti Beqa është kryetari i degës tonë, Gjakov, dhe di që i ka një angazhim politik në vazhdimësi në Gjakov dhe gjithmonë komendu që jetën Gjakov. Dhe në anën tjetër, në periferinë, sinqerisht nuk e di, sepse me Ajdari nuk është se kam ndonjë farë relacioni kështu shoqënor, jemi koleg deputet, mirë, por nuk kam ndonjë farë afërsi për me ditë se a ka shtëpi a ka banesë. Mërgimi a ka? Mërgimi nuk e di, sinqerisht po ta mërgimi gjithë aktivitetin. Arsenal kush vjen mërgimi çdo ditë në Skënderaj? Nuk e di. Nuk unë për mërgimin e di që gjithë aktivitetin politik ti e bën Skënderaj, vjen nga Dega Skënderaj, angazhim të madh ka në Skënderaj dhe realisht për çka ka shtëpi në Prishtinë nuk e di, ose banesë ose shtëpi nuk e di. Shumica